E mi kthyer këtu prap në 21 grad. Unë me kënaqësi më të madhe dhe njëherë po them faleminderit shumë për pranimin e ftesës dhe për të folur për shumë çka, për atë që e pam, për ato që su than, sepse ka gjërat shumë ta që nuk u than në këtë storje. Anxha Sabre, mirëserve. Mirë se gjej, faleminderit shumë. Si me thonë, u befasova dhe u knaqa. Sa mire pas ki vo. Pas që jemi mundu të pak tënë, sepse si që ishte edhe ajo fjalia e fundit, të përmbledhësh një karierë të tillë, të sukseshme, shumë vjeqare, një mundu është të shkurt, të është e pa mundur, mirë po për dalim prej tjerve, një 7 minutë që të pak tënë u munduam të bëjmë për juve. Faleminderit nga zemra, shumë ty edhe, kush e ka sajnë vë tjetër? Meti. Metin e kom temin, edhe ty të kom timën, edhe faleminderit nga zemra, shumë. Ka që e vleri u me pa dhe me ndëgju për punën e ti. Faleminderit shumë, s'po di që ka me thonë. Okay. Po drejtu e Anxha Sabre. Mo se mullur keq, ki... diqysh po mduke. Mirë, po mduke, visë mi pytë. Mirë, ja, mirë po duke, shtashtë po ashtë dhe në televizion, kështë që mirë po duke shumë. Po drejtu e Anxha Sabre, për shkak të respektit, normalisht. Faleminderit shumë, si të duash. E pëmë këtë storje, që thash për cilën nuk është përmbledhur gjithë shka. Mirë po, kur shë momentet tila, i thu vetës, unë sa mirë kam bo që kam realizu këtë punë, unë sa mirë kam bo që kam marrë pjesë në këtë projekt, apo është ndë njëherë edhe ajo pjesa tjetër ku thu, si mës ta kësha bu këto, se mës ta kësha bu këto, a ka diçka? Po si mës tjetë edhe ajo e keqja, si do të bëhet e mira. Njeri së mund tjetë gjithmonë nivel edhe i perfekcionuar edhe ultraprofesionist, sepse edhe jetë është e tillë me batica e zbatica edhe këngët janë të tilla, orkestrimet janë të tilla, tekstet janë të tilla, po mendoj unë për cilat kisha thënë përse ose kështu. Po që kjo është ajo kryesoria është që, si më thënë, tekstet, po flasim kështu, dallojnë. Po. Tjetër përmbajtje kanë pas para 35 viteve, 40-50 viteve kur kanë fillu, tjetër përmbajtje kanë sot. Sepse tjetër orkestrime ka patur para 25 vite, 50, 35, tjera janë sot. Tjera orkestrime, tjera komponime, tjera... Po që unë... Mund themi që janë më të mira? Jo, jo nuk e di, po unë kam betur aji që me seriozitetin më të madhë dhe me përkushtimin më të madhë jam qasur këndimit të se cilës këngë që e kam bërë. E si, e sa, ja kam arritur, nuk e di këte mësë mirë i publiku e vlerëson, po që shpirti im edhe emocioni edhe ndjenja edhe përkushtimi edhe serioziteti nuk më kanë lënë asë njëherë, si para 50 viteve, si sot. Edhe për drejtë, edhe ky publik nuk ka lënë asë njëherë dhe të që ja ka arrit gjitha jo punë edhe është prit mjaft mirë, me qenë se e dim që ka shumë njerëz që tha dhe në storje që janë rritë me zanin të ndë dhe që janë dhe vazhdojnë i dëgjojnë me shumë përkushtim. Jo vetëm kanë këtë reja, cilat normalisht që janë edhe të mira, por edhe kanë këtë vjetra, ma mërmendja që e ke këtë ndjesi edhe në për koncerte, kur i këndon edhe emocionosh, kur dëgjon se ka shumë të ri, që i din kanë që janë këndu para shembul 35 viteve. Pra, është knaqësi e punës së një këngëtari, nëse ti këndoj këngët generata e re për 17, 16, 20 vjeqare, këngët që i kam kënduar para 50 viteve. Po më duke që kjo është ajo qasja ime e shpirtit tim, që si para 50 viteve, si sot. E kur këto këngët e reja të fundit, do janë diçka tjetër, ato janë diçka tjetër. Po kam ndruar gjërat dhe unë po heci me kohë. Me kohën që ndronë. Se për ndryshe nuk isha qenë në skenë që 50 vite. Po më do këtë kështu se zdi për zë. Zdis. Jem bërë. është dashur ma herët me arë që mu koncentru e një 2-3 minuta të flasim me ty edhe me metin që qka do të më pysi, që rrët shkajt. Po unë vonohë, unë jam njeri që kur njetë nuk vonohëm, si jam i smurë për kohën, po
kërkoj shumë diës. Erdhe shumë kohë, tamam sa e para lajmërua edhe historien erdhe edhe në kohë. Unë se erdha si më marr vesh, na mi thon. Desha të flasim pak për fëmirin e Haxhës Sabre, për atë kohë, atëherë edhe për këtë kohë tash që në të cilën rriten edhe frymojnë nipat edhe mbesat e tu. Është kohë më ndryshe, mendon që për disa gjëra ka qenë më mirë në periudën kur ti ke qenë fëmi, e tash për disa gjëra mund të jetë edhe më keq, apo si e kishe përshkruar? Larg qoftë që ka qenë fëmiria ime ma e mirë se e nipave e mbesave, asnjëherë jo. Fëmiria ime ka qenë si e gjithë gjeneratës ime, aty këto, atyre që i kanë pasur babalarët të arsimuar, prindërit edhe që kanë qenë ma të avansuar. Po fëmiria ime ka qenë një fëmi i varfur, i lindur në Prishtinë në Pozderk, të tregu i Pemve. I kam patur dy vlezër, e kam një vlla më të madh, Shefkion dhe Rushdion, një që ka punuar në televizionin, radio televizionin Prishtinës, që ka vdekur. Edhe një motër Hajrien që edhe ajo së është gjallë. Jam rritur me fukarallëk, po me një ndershmëri, me aq mundësi ekonomike sa kena patur. E falemderoj nënën time ndjes post që më ka rrit me shumë mundime, mua dhe vlezër dhe motër. E falemderoj babajnë tim edhe pse është i vdekur, po në atë botë atje ku është, ku prehet shpirti i tij, bujar, e fisnik. E falemderoj që spaku na kanë ushqyer me qenë njeri, nëse s'mundemi me bë mirë, mos me bë keq, me mësu ditë e natë, me punu ditë e natë, mos me ardhë me trokit askush si fëmi të dera asnjë njeri për një diçka të keqe që kemi bo une ose vlezit ose motra. Fëmiria ime ka qenë, kur është këthy vlajim, Rushdiu para dite nga shkolla, e unë që kam vihuar pas dite, i ka marrë pusë të ti ose dhimrit palton e tina për me vesh, për me shku, se kushtet kanë qenë tila. Edhe unë kisha dashur që t'jem i veshur dhe i mbathur, sot është krejt ndryshe, është to gjeneratat e reja janë me kushte më të mira, shumë më të mira dhe a ka knasi më të madhe dhe që janë me kushte më të mira. Po ta bëjmë një farë digresioni që thojnë një farë dalimin mes asoj, kjo ajo e imja ka qenë. U kujtovë gjithmonë e mos u ktheft kur, edhe s'ka për të kthyer asnjëherë. Kjo është më e mira, kur e dim që... E, në është atë diçka më falë, një diçka e mirë që nana mu prallat ditë e natë mi ka thonë, mi ka përsërit njëkat që s'ka pas tjetër punë, pos mi ba ka 10 bukë të qerepit, edhe në ruba me ishti, edhe me nga tregu prallat njëkat që ato, e mamat e sotme, nënat e sotme janë të avancuara, janë shkulluar, janë të arsimuara, janë udheqin shtetin, janë sikur se meshku i të krahas tyre, e fëmiti ka në përkopse në përqerë dhe që ftohen se cili. Se një fëmi i ftohur me ardhë në kopsht apo në qerdhe, e merë dhe këtë tjetëri, po, ndryshë janë sot kushtet e... A i kujton këto pralla, cilat kanë qenë me qenë se të njëta dhe shumë pak? Po, pralla e nonë, se më kanë qenë, u konë një herë, po, kush u konë nona jemë? U konë një herë një arushe, vjatë, e një shpele modhe, po, e një thmin nuk e ngoj ke nonën e vetë dhe babën e vetë. E di, thësha sa jo arusha të një ka dosh me hongër atë mitë keqë, gjithmonë që ajo e njejta. Po, kështu ka qenë. Po dhe knatësi që i kujton këto gjana, definitivisht po. E dim që muzikën e ke pas gjithmonë në shpirtë dhe vazhdan ta kesha ande. Por kur ka qenë momenti kur Haxha Sabre ka mendu me vetën edhe e ka folë, do shta edhe me njerës të afërt familjes që po ka dëshirë edhe egziston vullnetri edhe pasion shumë i madhë që të mirësh me muzikën. Kur ka qenë ajo periuda vendimtare që Haxha Sabre ka thonë, në du me bu një kongë, du me këndu. Në shkollër e minë dura, ku si në zonë si klasës parë, se ne kështu fillojnë. Si në zonë si klasës parë. Mësusja ime në djesë pas ka qenë sa fete mula, dhe për herë parë më ka shtyu që të këndoj. Në klasën e parë fillore në shkollën e minë dura, ku e kam baruar shkollën 4 klasë, pas taj
në Milladin Popovic këtu në Prishtinë tjetrën. Dhe mësuesja Safete atëherë më ka shtyr dhe në shtëpi për gazmende për kështu gjithmonë kam kënduar në shkollë po ashtu. Dhe dikon në vitin 64 kur u shfaqëm Rolling Stones dhe Beatles, edhe unë e formova vitin 65 një grup timin që kam përsëritur sa herë dhe kisha dëshirë për të kënduar. Dëshira e babait tim ishte që unë të mësoj shkollë, edhe mësova edhe tërë jetën, edhe kam qenë edhe student i mirë, mjen keq që e them, edhe nxënës i mirë dhe pa probleme. Po që kisha në shpirt një dëshirë që mos të mbetem anonimus, mos të mbetem, bëhem një diçka se çdo kush ka dëshirë të bëhet, se jeta është e tillë, ti jap mundësitë. Edhe kisha dëshirë që të bëhem emër, që të flasin të tjerët, të më thonë bravo. Po kjo ishte pasionin ndaj këngës. Dëshira e madhe për të bërë këngëtar. Edhe kur e formova grupin tim, filloja jo të performoja, po të këndoja në për mbrëmje të ndryshme, në për Prishtinë, në Pej, në Mitrovicë, në Ferizaj, që në Pej takoja Hatmusën si kitarist, që në Ferizaj Shevqet Hoxhën, e që gjithandej takoja në Prizren Telstar një grup, ose Njaziun, Lunjazët që ka qenë i grupi, kështu. Filova të këndoja edhe filoja e ëndra avash-avash të bëhet realitet dhe për herë të parë vitin 1967 pata fatin që në për radio televizionin e Prishtinës atëherë të më ftoi profesori im, sepse në degën për aktrim pas post gjuhës dhe letërsisë shqipe krahas që studioja në fakultetin filozofik, rizdrova dhe aktrimin dhe profesori im i lëndës së muzikës, profesor Akil Koci, ishte redaktor atëherë i muzikës në Radio Prishtinën, më ftoi që të këndoj për radio televizionin e Prishtinës dhe nga ajo ditë deri më sonte që po bisedojmë, deshti fati Zoti i Madh që une të mos ta lë këngën asnjëherë, asnjë moment, dhe kjo është ajo falënderimi i shkon gjithmonë edhe publikut të nderuar, e të shejtë, të çmuar, që pa durimin, si me thonë, që ti dëgjoj këngët e mia. Këngët që i këndoj unë, jo këngët e mia, se unë jam kompozitor, as tek shkrues, as orkestrues. Edhe kjo është ajo një lloj historiku i vogël, që ajo ëndra rinore, që imitoja herë Celentanon, herë Morandin, herë ndëgjoja The Green Grass of Home, Tom Jones, herë Biciklet, The Bell Size, Engelbert Heperding, Herb, Bee Gees, ku ta dihun gjitha grupet botërore. Edhe ajo ëndra ime u bë, si me thënë, u bë realitet që u bëra, si me thënë, këngëtar. Beta ky Sabriu, demek që mire me këngën, po që e dua dhe serioziteti dhe me sot asnjëherë nuk mu ka hequr. Qasja profesionale, asë një herë. Si qdo fillim për më mërmendja që edhe ju ti ka qeni i fështirë. Kjo hasë në sfida të ndryshme për dërisa ke gjetë shembol ose kontaktet me kompozitorët, ose pjesën financiare të realizimit të një këngëje, ose të një videoklipi. E atër ka qenë ndryshe. Atër shteti ka investu në ty, unë asë njëherë së është dashtë asë një këngëtar me pas para për komponimin, për orkestrimin, për klipin, asë njëherë, asë njëherë. Nëse ke patur talent, ke kaluar në përmet së një komisionit që të kanë dëgjuar, kanë qenë njerës profesionist, kanë qenë Severin Kajtazin, e kompozitori madhë shqiptar, ka qenë Musa Pyperko, kompozitori madhë, ka qenë Kris Lekaj, Gjon Gjevelekaj, Zoti Kaçinari, Gjergj Kaçinari, ka qenë Resha Trantobrova, Tomor Berisha, kanë qenë Akil Koci, Lorenz Antoni, komisionet, profesor Render Gjergjekut, si tek shkrus, Rifat Kukaj, si tek shkrus, përndër orkestrus, ndryshëm që ka qenë komision, dhe ata të kanë dëgjuar, nëse i ke plotësuar ato kushtet që është dashur, pastaj s'ka patur problem, sepse këngët i kanë kompozuar kompozitorët, i kanë ofruar dhe ata e kanë ditur më së miri cila këngë në përshtatet mua. Pastaj me kohën ka ardhur një kohë kur
me shtuarjen e ndëgjuesve që më kanë dëgjuar në Radio Prishtinë, kam filluar të zgjedhun e këngët. Njerëzit që i dua dhe sot dhe kësaj dite, dhe sepse për mua falënderimi është, ka qenë dhe do tjetë përjetësisht institucion, që i kisha porositur gjithë të rinjët, kur të flasin për një dikend, në pyetjen e juaj që ja bëni ju një këngëtari ose këngëtareje, cilët i keni miq, cilët ju kanë ndihmuar, po shumë, po s'di, le ta thonë lirisht, sepse pa ndihmën e dikujt, asnjëherë, as ju këtu si ishit, as unë, asnjë njeri. Jeta është me dhënë dhe me marrë. Dhe njerëzit që duhet falënderuar janë në miqtë e mi. Është e madhja, ajo që është, si me thënë, zonja e hekurt. Sikurse Madame Albright, zonja Albright që ka qenë dhe është Shtetet e Bashkuara, ose sikur Kristina Manpur që është gazetare dhe çka dush në jetë, është zonja, jo pse ka mordhër këto, po zonja Afërdita Saracini, që mendja, shpirti, emocioni i saj e ka bërë këtë televizion, me ndihmën e gjithëve juve, po ajo është ajo, qasja e saj, e shpirti i saj. E ajo ka qenë që më ka afirmuar mua, Florimi Bashorti, miku i nderuar që është dhe këngëtar, dhe artist, dhe shkruan tekst, dhe krejt, më kanë ndihmuar sepse kur i kanë udhëhequr emisionet e tyre që kanë qenë më të dëgjuarat në atë kohë, programet e natës e programet e ndryshme të ditës, i kanë lançuar këngët e mia, i kanë ja kanë ofruar publiku që ta dëgjojnë dhe unë jam bërë i ndëgjueshëm. Hivzi Krasniqi e gjithë të tjerë, gjithë. Dhe pastaj unë kam filluar që thash ti zgjedh këngët, aha, të them, më falë, Cepa ose Verinit, ose Kristas, ose Reshatit, ose Tomorit. Kjo këngë është, ose Mosajt, ma e mirë për mua, po më pëlqen, kjo jo. Po që materialisht nuk është dashur të kem asë një metalik. Po kohrat të ndrojnë dhe atëherë ka qenë komunizmi i tillë, ka qenë që të tash është kjo është demokraci, edhe në demokraci mund bësh çka të duash, po gjithmonë duke i respektuar rregullat e diturisë, rregullat e ligjit, rregullat e profesionalizmit, rregullat e morfologjisë, të tekseve, caime të tekseve e tjera, po që nëse do të afirmohesh, dhe isa të gjenë një producent të ndin, duhet mjerisht të financosh vetin. Po nëse s'ke mundësi financiare e me qindra, mija të rinë ka Kosova që mund të këndojnë që din më smiri, po që s'kan mundësi materialet, paguajnë kompozitorin, orkestrusin, tekstrusin edhe mbesin, si me thënë, larkë shoftë, ajo ndra e tyre, mbetet e paralizuar, ose e shtyer dhe një moment kur ata e gjejnë ndihmën të dikush. Po që edhe tani është një kohë krejt tjetër edhe. Veç, një diçka është, a do njeri ju, nuk ka qasi me hamendje e një punë e çfarë do. Unë po të isha bërë murator, isha bërë ma i miri se kisha dashur atë edhe, nuk ka më mirë. E kam dashur këngën, edhe njerë po themë, ndoshta kjo jetë gjatësi për 50 viteve, që kanë durimin të më ndëgjoj njerëzit këngët që i këndoj. Është ajo qasja shpirtërore e imja dhe profesionalizmi dhe fanatizmi profesional për punën time. Dhe unë jetë gënjej, sepse jemi njerëz, s'ka kush pa gënjy, plus minus. Po në këngë ku t'interpretoj të betohem në Zotë madhe asnjëherë jo. Asnjëherë, e këndoj me gjithë shpirt. E tash do më thonë në demek që po këndoj isha me shpirt, ata thojnë bravo, ase sabriu i mirë. Jo, qasja i mirë është, e po atë shpirtin, aj tjetëri, aj ndëgjusi, e din, a, thot, sabriu, le thot, sa du shpirtin, se nuk më ka therë që i thonë, kjo është. Ke provu ndë njëherë me shkryu ndë një tekst këngës? Unë asnjëherë, unë e kam baru gjuhë e letërsi Shqipe, po asnjëherë. Unë e kam pasur shok klasës, kam pasur një plejo doktorave të shkencave. Prezidentin historik
doktor profesor Ibrahim Rugova, e kam patur shok klase, mik studimeve, e kam patur shok studimeve doktor profesor Xhep Ismailin, doktor profesor Esmie Kryeziun, doktor profesor Ibrahim Goçin, 18 doktora shkencave. Po s'kam shkruar as njerë se s'di, se do më thënë, dhe nuk do thot që edhe doktor e shkencave që din të shkruajnë poezi për këngë. Kjo poezia për këngë është një diçka këtë tjetër. Për shemo, Arif Demolli është poet i madhë që i ka sa romane, Anteportas, Të gjallë dhe të vdekurit e familjisime, e ku ta diun, i ka sa e sa romane, po që edhe për të shkruar poezi është fantastik. Gjevdet Gashi s'ka të mbaruar Akademi të Muzikës, Shkollën e Ullë të Muzikës, po është kompozitori madhe orkestrus. E, si keni shumë bashkëpunime me të këtë. Po, kam patur bashkëpunim që përjetësisht i falemderojmë ati që kushtimisht po e quaj nëse mund të themi kulturës shqiptare, ta është dikush të thotë, hajtë se ka ardhë këj për të rëfy, për të shqit po lavra, po që ajo është kulturë jona, deshëm, në jesdeshëm, do të jemi Shqipëri që ka kompozuar Gjevdet Gashi dhe orkestruar. Ati është Prishtina, ati është Rugova që ka kompozuar dhe orkestruar. Mos me ndosë jam i lumëtër që ka shkruar dhe kompozuar. Merë ma shion e Prishtinës që ka shkruar dhe kompozuar. Fshatarja ime që ka shkruar dhe kompozuar. Shalojatin që ka shkruar dhe kompozuar. I kam 30 tite që edhe mbrëm i kam kënduar në durës të Gjevdet Gashit që i këndoj. Sa e sa të tjera. Kështu është po. Do më thënë, desha ta lidhi krejt me vetëm adonë, a do të bëhesh, a e kemi talent po, pas taj me punë, gjitha e rinë, dhe me falemderin, dhe me shpirë brutësi, dhe duke ju falemderuar gjithmonë njerëzve, duke ju falemderuar, asë njeri i vetë së në bënë asë i gjë, i vetëm veshtë a i madhi, i shofshin falë. Krahas të shurisë shumë të madhe për muzikën, e dim që një tjetër pasion një otë, një tjetër punë cilën e kemi pa e otëja është edhe aktrimi. Vite më parë, pjesë e skeqeve të ndryshmeve, komedi, të shumë ta bashkëpunime me aktorë të shumë të emrat më vend të vendit tonë. Kanë shku paralelisht për agjën Sabri muzika dhe aktrimi, apo gjithmonë muzika ka qenë mbi? Muzika ka qenë gjithmonë ajo që e kam dashur mësë shumë ti. Vlojëm djesë pasër është dhe jo, a im ka shtyrë që ta regjistroj aktrimin. Unë e kam patur dëshirë, po gjithmonë ajo kënga që ka dominuar më shumë në dëshirën time rinore, si jeriu. E këndojshan një këngë, dilshan shkallët e teatrit, ulesha, apo më shofin njerëzit edhe. E kam përsëritur saherë, po repeticiu që si thojnë, studiorum matere est, zikë, shto diçka, që i dojnë, përseritja është studim. Edhe i thojësha, ampe, mbrom, si kur me thonë, met, ampe, ku, në televizion e këndova kongën, si kur, që, blerona, ampe, mbrom, të thëshë, jo, se me, au, mu thëj kje shpirti, si s'me kam parë. E, po, kënga e ka qenë ajo që ka dominuar gjithmonë, po që teatrit i nevojitë i gjithmonë, një këngëtar, në kuptimi një aktor që i ditë këndoj. Nëse luajnë do një kabare, Florimi ditë këndoj, Sabriu ditë këndoj, Sevdaju ditë këndoj, Mena ditë këndoj, Vaki ditë këndoj. Do me thënë, gjithmonë këngëtari duhet me qenë aktor, edhe aktori duhet me qenë këngëtar. Barbara Streisand, aktori, këngëtar. Sammy Davis, aktor, këngëtar. Frank Sinatra, aktor, këngëtar. Rita Ora, ti qohëm në këmbë. Rita Ora, një emocion i veçant i kombit shqiptar. Rita Ora, edhe aktore e madhe, dhe këngëtare e madhe, sepse zonja Vera, mamaja e saj, dhe zotri Besniku, babaj, dhe në djesë pas dhe Gjyshja, që është gjallë akoma, po dhe Gjyshi, besim sa që ju regjisori i madhë shqiptar. Ata ja kanë ushqyer në djenjen patriotike dhe punën, djenën për të qenë ku do në skajt botës të shkosh që
Të mos ta kesh më dyshjen a ta them se dhe me këtë ka më katë me qenë shqiptar. Ajo, shpirti jynë i madh, që sikur se Rihanna dhe Beyoncé, është në atë nivellat jenë mësë larti, dhe i keni parë intervistat e saja, sa është e sinqertë, sa është shpirtërore. Thjeshtësia dhe dëshira për punën e qojnë njeriun për para, të do mbar bota. Kur je i thjesht dhe punëtor, dhe desha të lidhem që Rita Ora është aktore e madhe dhe këngëtare e madhe. Me atë thjeshtësin që ja ka nëshyër zonja Vera, zoti Besniku, që më thonë, ka dalë, keep down yourself se kur gjo së është kjo botë? Kjo botë është kur gjo? Kjo botë është e mirë me njerëzit që na rrëthojnë, që na duan, nëse ne i japim diçka. A i kujton do njerë, ose a i shëf do njerë skeqet në për cilat ke qenë pjesë marës, ose atë kujton do njerë në një shfaqin të cilën ke qenë pjesë marës? Une skeqet nuk i shoh tash, nuk i komparë. Une di që janë edhe i kanë bulza, vajza ime i mbanë edhe e di njerëzit që mi thonë që i shiqojnë, po une do t'i shiqojnë, naturisht një ditë kur do t'ullim kështu edhe, po une për ato skeqe, une nuk di si kam interpretuar, që kam interpretuar, në qëfar mënyre, po i falemderoj njerëzit që kanë shkruar ato skeqe që i kanë shkruar nga Rifat Kukaj, Ramadan Ymerin djesë pas që ka jetuar në Finland dhe që kishte vdekur serialin Autobusi. I falemderoj aktorët e mdhenj, si Muarem Qena, si Gjeva Qena, si Lezi Qena, si Ragip Logja, si Masar Kadiu, si Meliate Ajeti, si Bibi, si Safete Rugova, si Drita Krasnici, si Kumrije Hoxha, si Ali Ahmeti Mikoim, si Adem Mikulovci, si gjitha, si Gjeva Qoraj, si gjithi përmendi Selman Lokaj, si Qun Lajqi, si që ma kanë mësuar këtë zanot. Zbashku kemi luajtur, kush plus minus sa, po që kemi qenë një ekipë homogene, dhe kam patur nderin e madhë që të luaj, sidomos me këtë plejadën e aktorëve të moshuar, me një Malo Gam, me një Ragip, si e thash, me një Masar, me një Shani Palask, me një, tha Kolos, me Gjevat Qenë, me Marrem Qenë. Kam qenë, për herë të parë, kam luajtur në teatrin kombëtar, njerëzit e shpresat të thyra, dramën e Zotë Shaib Grabovci, një dramaturg i madhë, një poet i madhë, një intelektual, një ndjesi e madhë, një shpirt i artistit i madhë, edhe rolin e Semit, një Zezakut, po që e ka bërë regjini njeri i madhë, kompozitor dhe këngtar dhe gitarist dhe çdo gjë, ka qenë fati kombi shqiptar, Muarrem Qena, dhe ka qenë fati imi që ka mësuar 100.000 gjana nga ai, si duhet të heci në skenë, si duhet t'i falemderoj njerëzit, si duhet t'a mësoj zanotin e aktorit. Me orë të tërë në ka spjeguar si duhet shqiptuar, qëfar dikcioni duhet kemi, kështu. Po mendoj, kjo është ajo që, po që gjithmonë kënga e kam bizotruar, e kam bi, ka qenë me peshë matë madhe për mua në krasi me aktrimin. Kanë thënë në për gazeta, kështu, kërë janë bërë analizat e shfaqeve në teatrin krahinore atëherë kur kam luajtur që kam luajtur rolet mira, që kam, po, ku di unë, nuk e di, po e di që kënga gjithmonë ka fjetur në shpirt më shumë. Ka qenë një shfaqe një herë e ka pas shkruar libreton kostimografi dhe scenografi mëj madhë që ka patur në do një herë Kosova, zotri Nuradin Logja, ndjesë past, edhe aj atë shumë më ka dashur mua dhe Safetja, kolegja ime nderuar e bashkëshorti e ti, sa që e kanë pashkruar një musical shqiptar, atëherish Hirk, Floku i Foreman, ashtë si ka qenë në aj, dhe ishin musical njohër botërore, dhe na merë me mend kras botës, po largë, po e shkruajtën dhe ka qenë në repertorin e teatrit Ishkra një hinor, në përcjellin e një maestros, një kompozitori shumë të madhë,
shumë të madh, një shpirti shqiptar të madh, një artisti të madh, Zofi Zekrio Qarkaxhiun, që ka kompozuar pastaj këngët në libreton dhe profesori Akil Koci që i ka kompozuar këngët tjera. Dhe ka qenë një shfaqje që kemi luajtur një pliadë artistave që ka pashkuar shumë mirë. Desha ta lidhi që çdo aktor duhet të jetë këngëtar, çdo këngëtar aktor, a fal se fola shumë. Jo, vaj më shumë. Aktrimi dhe këndimi është deformim profesional i njerëzve që vetëm bla bla bla. Më shumë kaci po i dëgjoja edhe po i dëgjoja më shumë vëmendje krijt këto çka po i thoni kur po flisni edhe po i falënderoni njerëz të cilët ju kanë ndihmu me njerëz të cilët keni bashkëpunu njëjtën kohë, po tregoni se sa me fat jeni që i keni pas afër për gjatë kësaj kohe. Por unë jam shumë e sigurt që dikush të një personalisht ndihet po aq me fat, sa ti për dikë, me qenë se thjeshtësia, modestia jote që edhe sot po e tregoni vazhdimisht, e tregon këto amas miri. Po unë mendoj që edhe fëmijët e tu janë shumë e fat që e kanë Sabriun Bob. E në veçantin që pëse flasim për pjesën muzikore, për Ermalin edhe për Armendin, të cilët me qenë se kanë vazhdu hapat në pjesën e muzikës, edhe pse Armendi tashmë nuk po këndon, nuk po sjell më këngë të reja, por Ermali po më duket që po shkon hapave tu. Si kishe mujtë me analizu Armendin edhe Ermalin në fushën muzikore? Armendi edhe Ermali, u harrovat, një nderin e kombit shqiptar, zonën e Zmije Pagarusha, zonën Lilala Shavoli, zotri Shqyrini Mani, zonën Valbona Nimani, zotri Ismet Koshutovën që ma kam suar këngën a generate atëhershme, ti falemderoj që ma kam suar zanatin, zonën Hermina Delhysa, ndjes pas që nuk është, Antoneta Delhysa, zotri Fitim Domin që nuk është, njëtën tonë që më kam suar dhe për aktrim dhe për këngë, ti falemderoj. Dal, Armendi, si më thonë, ata janë gjaku im, si me thonën, po, Ermali është rritur me një shije të mirë të muzikës si tins, si fëmi që kanë dëgjuar Backstreet Boys, që kanë qenë ata Gjarul, Tupac, këta 50 Cent, edhe kanë dëgjuar dhe R&B muzikën shumë. Dhe R&B-ja ka qenë se i ka ca lulli, se unë ja kam pas jo imponuar, po kisha dëshirë që të ndëgjoj Stevie Wonder. Se Stevie Wonder e ka një shpirt, një, si me thëmë, i ka ca lulli, dhe lullet o të arabve, o të amerikanve, o të gjermanve, ndikojnë mirë lullja të njerëzit. Është, si me thëmë, tremolo, që i thëmë tremolo, kër e vibratën që ki, është e mirë. Edhe thësha që ta ndëgjonë Stevie Wonder. U rritë me këto. Klipi parë, që gjithmonë nera, se më thasonë të mësëm përmenë, mami Ermalit, ajo është marë me te, është përkushtuar ma shumë. Unë nga distancave të më kështu. Ajo ka patur dëshirë që të këndoj atë stil, Craig Davids në atë stil të këndoj kështu. Po, pasaj me kalim, ashtu e nisi, mirë, ti që sot jem e tjetër kën, masin nostalgia për mua, mbretëron, nga dita që unë dam, ca kanë kështu, që ishin në të vërtet të mira, që kishin shkruar kompozitorët, edhe, po kuj filloj pasaj një diçka tjetër, me ndrimin që thash. Gjdo kene arsujetoj, kur ndron diçka si këngëtar, po, shpirti artistik, interpretimi me shpirt dhe qasja profesionale, mos t'i humbas, a din përse, gjithmonë kthehet, si thuhet ajo që është vrasës i kthehet në vendin e ngjarjes, larkë qoftë. Prap kthehet Ermali atje ku ka qenë të ajo, që ashtu është rritur, nuk ka ku shkon tjetër. Po që tani Ermali këndon, po i këndon gjitha zhanret, po thonë të tjerët mirë, edhe unë jam majlumë të rinë botë, unë i kam 4 e vladë, i kam drita cyve, po për to më lëshon shpirti se e du, ja du seriositetin dhe i punës, punon ditë e natë,
i ka tri lulje, tri drita syve të fmi, e ka grua në arjanën, si kukull, e kaloj mirë, punon ditë e natë, letë punoj, ka dalur pak, po si me thonë pej brazës, si thoj ke baba jem, ndjes past, po që ka shpirt ai, ka edhe kam suaj piano 6 vite, edhe zonja Zajmi që i ka dhonën edhe Cili është vesi që Ermali e ka marrë prej teje? Qoftë ndonjë ves i mirë, qoftë i keq? Punën, e do punën shumë, e do në kongën shumë vdes për te. Edhe është muzikalisht është i shkolluar në krahasim me mua. Unë e di që është introduksioni dhe koda, edhe semitoni edhe pentagrami edhe qelci violinës, po më shumë për muzikën unë di, a i din gjitha, ato që i kam suar dhe ka patur fatin që ti mësoj, e kemi dërguar edhe sikur se ne që jemi munduar, nga mosha 7 vjeçare, dhe Armendin, dhe Adelinën, dhe Bulzën, dhe Ermalin, ti dërgojmë për piano, për gjuhë angleze, ta mësojnë, e kështu. Po që Armendi i kam betur fanatik stilit rokët të viteve 80-ta. Armendi është rock alternativ, është gitarist shumë i mirë, i shkruan gjitha tekstet vetë, i kompozon dhe orkestron vetë. Muzika e tij, s'unë themone që, si me thanë, me uleqit prej njeze, me thanë, e ndëgjon një shtres maja avancuar, s'kisha me thanë ashtu, kur njët, e ndëgjon një ata që janë fanatik, që ndëgjojnë rock muzikën e sikur se YouTube edhe Cure. Po. Atë stil, edhe unë la heq kapelin, është për të respektuar, janë për të respektuar ata njerëzit, sepse muzika është deti fair, ka vend edhe për rap, edhe rock, edhe blues, edhe jazz, edhe funk, edhe shanson, edhe kancon, edhe që shënë këto, R&B edhe po, edhe pop folk, edhe pop, edhe... Cende nuk ka ndo një kong a gjësa brej me Ermalin? Unë e kam kënduar para 3 muajve një këngë me, 2 muajve me Ermalin, që ka kompozuar dhe orkestruar Virusi, edhe që ka shkruar tekstin zotri Arsim Bunjaku, e kemi kënduar këngën, ka ndalur në korrik ca këngë dhe Ermali ishtë lutër producentit edhe mua më ka thëmë babi mos ta qesim tashi, ta lëmë për 8 orë kur të bjeshe i, me që shkën ka pak më nostalgjike dhe njerëzit kanë ko për të parë televizionin dhe kështu edhe kemi lëmë për muajnë 8 orë. Desh ko gjako e gjatë të shrojmë në një këngë bashk. Unë e kam patur dëshirë, po se cili me... Ishalla Zotë ja kemi qilohë e përqenë publiku, në kam shumë qef. Kam qef me përqenë publiku për hirë. Ermalia ka kënduar më mirë se onë, që Ermali është ma i ri se onë, është ma i bukur se onë, e ka zërin më të mirë se onë. Ditë të dojme më mirë se onë, vesh Ermali nuk ka diska që ka munë. Ermali se ka djallë sa brionë, unë e kam Ermalin djallë, që kjo është ajo si në dollë. Nuk mund t'i i kiksa edhe pëse zonja njëra pas ka thonë që mos me përmenë sot, po ndu me falenderu edhe për e emri të emë prio anës time, po pa dyshim që nuk mund t'i i kim kësaj bisede pa full pak edhe për zonja njëra, edhe pa full pak për ndihmën që i bën a gjasa brej asaj në shpim. Unë në shpim bleron, zemë, emë, kur gjo nuk dhime, po përshat mojit, zëtë. Une... Nëse ka specat mushëm për drek, unë ata bishtat kom qef mi hjek, me ato me thera që është e jo përpërp, që e... Sinqerisht më të dhemë do. Ate e baj, teshat për me i shtri kom qef, më ka met nga thëmiria, se e du erën e aromën e po të pasërthis shumë, edhe kom qef me shtre tesha, me fol drejt. Po. Këto e baj, me fshi nuk mundem, me thise, shka tjetër, me lypuj kur njetë, nga kërkushën këtë njetë, dheri sot, me thonë,
ama një gotuja, se qitë ma këta, se atës, vet, se, e tha jo më thot mu qitë ma një gotuj, po se më thot, po me dhe këtoja, na jem shumë barabart në kuptimin njerëzor, jo në kuptimin se kom dalë në televizion edhe me thonë, se unë jam i posderkës, shtu jam rritë. Këtu ku po flasim, ka qenë loqit dhe i këtu laqë, edhe s'ka pas shtëpi gjallë, as në Dragodan, as këtu, as atja, as atja, as kur gjë. E s'kam se lavdronë, po jam një loj avantgarde asaj kohë, se për të qenë avantgarde, më ka shtyrë fukarallëku, që të heci pak, të bëjt diçka një jetë, dhe gjithë duhet të bëjt një jetë këta ju tri të bëni, se ju dini, ju mundeni, ju ja keni andjen edhe anën edhe krejtë edhe. I keni përkajen familjare, edhe këto tjera të vinë edhe ecin edhe koha për neve shqiptarve po punon dit e natë edhe. Për çdo ditë po bëhet ma mirë edhe bëhet mirë. Një gjë tjetër shumë e dukshme, kur e shohim Imagjin Sabri, është edhe shija për veshjen, stili që ke, e që të karakterizon. Gjithmonë din me i kombinu gjëna, gjithmonë me stel shumë të mirë, krejt vetë, apo me ndimën e tezës njerë ndo njerë? Po me ndoj për mi e kuros të ti, po. Unë i tham, qka me veshë për sot, ajo më thotë, mërë këte, okej, po shumicën e gjërave që unë i blej vetë. E këto këpucë mi ka blej që te reklamoj, te falemderoj nga zemra për ditë lindjen kër e kam patur, janë Hermes. Hermes, po. Po, mi ka blej bulza me dhondrin, me burën bashkëshortin e saj, vetonin, i falemderoj. Këto tjera ato në vetë. Unë blej edhe një butik që është, po së më leni ju me reklamon. Në Prishtinë? Në Prishtinë, Bilciani, gjithmonë edhe atje ku ka gjera, se janë shumë specifike, shkoj i marat, i zhjedi. Po për ndryshe, 90% garderobës i blej jashtë. Unë si i ri kam pas shef edhe bukëmës me hangër, me mujtë veç me blej diska, me gjithë diska, për me uvesh, për me marrë dhera mirë, për që ka qeni farsode që i lajke, nana e amtesha të i rujke, si sytë e balit, kisha qef mja marrë pak me i la flokë, që me marrë dhera pas të ti. Kjo më kam betur, parfemi e këto, i kam si me thonën, vesë, ndoshta i keshë, ndoshta. Shumë i mirë. Ne e bëm edhe një fotografi para se me fillu bisedën, fotografi që është përndom në internet, në Instagram, nuk e dija ke Instagram ose Facebook ose... Unë kur njetë nuk kam patur Facebook, kur një jetën time, ishin 93 tapura, ta shikëshyra sot, në emër timin, dhe kisha apeluar të dëgjusit ata po, që mendojnë që komunikojnë me mua, nuk jam unë, ato janë të rreme, edhe sepse për hirë një koreksie njerëzore, unë nuk di qka flitet, si përgjigjen ata që i kanë hapur në emër timin, unë nuk di ku drejtohem që me thonë mësme qenë, e që tri javë mi gjeni një DJ imi personal, ma ka hapur një jo, s'di Instagram? Jo, Instagram? Twitter? Jo, si thonë, që i qëtë lojmet për ku jam, ku këndoj, ku që tri javë është Face, jo, jo. Jo, Face Time. Fanpage? Ha? Fanpage. Bravo! Unë disha zotim rafë, që smirë, unë e vike lirje s'ka më një. Fanpage që i lajmëron gjithë njerës ku ka me këndu dhe kuj. E njeri ti e papak për këto sale, dhe i thash. Kapak këtë qasë. Ka nërë shumë pytje në Instagram, që atë fotografin kemi postu. Kështu që kemi edhe pak minuta me ledzu disa prej pytjeve të shikuesve që jam shumë e sigur që janë shumë që përna ndjekin tashtë. Kështu që Meti besoj dhëtë në ndihmoj edhe me ledzu ato pak pytje që ka nërë prej njerëzve, mos t'ju mbesim bërgjë përshka këtë respektit shumë të matë që e ka. Metin e kemi zemër sepse kur ka qenë, kur në ka përfasuar në Big Brother, e ka potur një, unë asë se pash, asë su takumë pas para fotografisë gjysë minuti. E ka patur një paracitje djali i ri edhe ashtë serioze dhe ashtë i matur
që e përgzaj për atë maturi që e ka dhe jam shumë i lumtur së bashku me Visin që kanë ardhur, që janë në televizionin tuaj. A ka ma mirë se me të folja njësa prej për ty, Jo, që shto është zemrem. Kjo është, gjithmonë është një shkaktar, një njeri, një sebep, një diçka, një pun. Edhe Visi ka qenë atje, e shef. Blerona është thë, kameramanët, gjithë stafi, një stenishit, gjithë i kam nga porta kur tynë njerës që i dua fort me zemër. Une nuk di pse ndije vetën si në shtëpinë time këtu. Kur të vi, une... Se të konsiderojmë të familjes, përse ta. Po e them, sinqerisht që sarë kam them. Ndi vetën mirë, ndi vetën. Nuk cenzurohem nga dera kur ty që ka ko me folë, që ka ko me... Po... Pos... Klan Kosovës edhe zdi ku... Së më thrasi mu për të folur diçka për intervista. Sikur... Kjo është sikur unë mos me salutu, mos me ju përull punës dhe suksesit dikuj. E suksesi imi nuk, s'ka më në nejë sukses. Suksesi imi janë dëgjusit që po e ndëgjojnë, jo fansat. Dëgjusit që kanë durim me ndëgju si fëmiju, si të moshuarit, si jo lavë. Më stemi, thash se që po nga bje me këndu këto dit, vazhdimisht, anë e anë e... Jo 300 dit, si kur e ndëgjoha një tri, tha 300 dit. Nuk banë me thonë 300 dit me këndu më rena viti, nuk mund kërkush një jetë. Ku 300 dit? Po du me thonë, po nga bje në dorës, tri net, si vjetë, para 10 dit, më ka ndodhër që të qonë gjithë i madhe i vogël në në këmë, kur kam baruar 2 ore gjysë, kam kënduar pa ndërprej asë njëherë. Dhe, kur erdhe në shpi, thash njerës, nesër po të vdesë. Onë jam ma i lumë të rinë botë. Se dikush ma respektoj sinceritetin tim që nuk gënjej kur të këndoj. Qash i thash. E nuk ka besoj ndjenjë ma të mire të edhe vetë. Ka më shazemi. E me këto ka më shazemi. Të dua shumë, edhe ty me të dua shumë, edhe gjithë në shikusit që po e shikojnë të televizion dhe këta emision, më kara plot t'ju shof, plot emisioni më sa fishë keni patur, kur s'kam kënduar dhe ikon. Dhe e kam një, më kam jetë një pikë në zemër, e kam një Shtetet e Bashkuarat Amerikës pos agimit dhe benit dhe remit dhe mishëve të mi që i kam dhe organizatorve të mbrëmjeve të mija, është një krenari e kombit shqiptar, krenari e bukuris dhe e modës, emri mbi emri i saj dhjet në gjithë botën në ruzullin toksor në glob, mos flasim të shqiptarët, po që modestia dhe shpirti i saj shqiptar mbet krenar gjithmonë, sikur se i rita orës, dhe ta përshëndes sepse është admiruese fanse e këngëve të mia, ajo është e madhja dhe shumë e nderuara bukuria e botës dhe në listën e 10-ve më të bukura dhe të botës dhe manekineve, zonja Emine Qunmulaj që e përshëndes. Nga këtu, edhe ja uroj martesën me Zotri Sam, edhe përshëndes edhe familjen saj, babajnë, e motër e vlezër, edhe i dëshoj gjithat mirat në jetë, sepse mu dha rasti dhe i di që kjo emision shqiqohet në Shtetet e Bashkuara, dhe gjithë shqiptarët që janë atje i dua shumë dhe i përshëndes nga zemra shumë, e vazhdoj me të në falë. Se më ronë dërmend edhe thash mos të harroj, ta falemderoj. Krenohem unë si shqiptar me bukurinë e saj, me prezencën e saj. Definitivisht, po duhet gjithë ta bëjmë këta, sepse ja vlenë. A gjitha pre, ki shumë pyetje, ofër 200, që këna postu në Instagram, kështu që shumë i gjitha pre pyetje vjen, ta o zemre, një maj mirë, unë e fleje me kom të tuja, të përshëndesin nga Gostivore, Zvistra, unë e kom botës, shumë i gjitha për kom të tuja,
Dhe pyetja që kam bërë më shpesht është për cilës mosh i ke lënë mustesën? Edhe sot pëlqen ti. Se këtë pyetje besoj që s'ka sta ka bërë për ato. Okay. Automatikisht janë të njëjta. Me në vitin 1970, një ditë duke shëthitur djalin e madh timin Armendin në te palestra e sporteve lart te meza e studentëve, privatisht banonin tre shokë të mi, që ishin nga Tetova dhe Gostivari. Nga Tetova ishte doktor Hasani, që punon këtu, në Prishtinë, ishte doktor Nusreti, babaj i djesë past, një njëri i madhë, babaj i kolegu dhe miku tim të deruar, që i dua shumë dhe e shmoj, që është kantar i madhë, i Vullnet Marigonës, Vullnetit, dhe ishte një islami që studionin të tretë mjekësinë, që ishin nga Tetova. Dhe ata më thanë, Gjaxhi Sabri, si kur, kizë, pashma si po vitë, po i njënë Omar Sharifit, pëse s'po i lëshonë mustashit. Edhe unë në 1970, për hirë të tyre, i kam lëshuar, dhe nga jo ditë, e tashi Armendi, kur lëshua mustashit, gjdo më njësë kur u qojke, u frigojke. Babi keq, për hirë. Po unë nga jo ditë, me thënë mustashit edhe, tash me i... Tash... Ja, mësu. Tash shkova, ma, tash shkova. I hoqa. Sporti. Cële sport për qërë mas shumëti? Unë mas shumëti njët e dua vrapimin. I kam patur dy idhuj. Sidomos një Sebastian Coe edhe Steve Owen. Po Sebastian Coe ka qenë një zotri i vrapimit dhe në 800, 2000 dhe në 8000 metra. Dhe më kam betur të rjetën vrapimi. Unë nuk mund të vrapoj, po çdo ditë heci nga 2 orë. Dhe notin e kam dashur shumë, po i friksohem shumë ujë. E dua, sidomos stilin crawl, me dy herë brenda kokën njerë. Këna me që në olimpiodë vitë në ashtë. Të plezhve, në olimpiodën e plezhve. Me tri se dina që ki forcë edhe më shtirë. Ko shumë pyte që besaj që ke shumë jetë dhe nesër, po që... Në bisedës, po dhe në fund të emisionit, kështu që unë do doja që pa dyshim t'jap edhe për fund edhe njerë mundësin të shtosh diçka, nëse lam diçka pa përmend, që jam shumë e sigur që ka shumë qka tjetër që nuk e tham përgjatë këtyre 25 minutave që ishim së bashku. Faleminderit shumë që ju përgjigje pozitivisht ftesës me qenë pjesë këti emisioni. Është gjithmonë kënaqësi. Jo, ty të faleminderit shumë, Blerina, që më mundësove dhe ty met edhe televizionit në steni. Kove të mundit nuk kam qef shumë medalën shpesh në televizion, sepse sikur njeri u përsëritet edhe zinçka, po i jetur jam gjithmonë që të komunikoj me ata që i dëgjojnë këngët që i këndojon, dhe ju falimderit juve televizionit tuaj edhe njerë, dhe i përshëndes nga zemra gjithë shqiptarët ku dhe jam në botë, ju dhash zoti shëndet, rehati shpirtërore dhe shumë ekonomi. Ju priftën barë dhe u realizofshin synimet e tyre, i duat të rritë dhe më dhemë shpirti për ta që duat të hecim, vetëm për para, shumë suksese. I falimderoj kompozitorët dhe tekstuesit dhe orkestruesit e mi, bashkëpunëtorët gjithmonë, me ata që kam bashkëpunuar. I përshëndet gjithë kolegët e mi dhe kolegët gjitha nga zemra, ju dëshoj shumë suksese. Nga ata që kanë filluar me një këngë, e ata që këndojnë me vitet të tëra, që a them tjetër, kjo është ajo. Kjo është ajo jeta jonë, jeta vazhdonë. Unë kësha po të qefë mas një 20 vjetë e mullë prapë që shina pa. Kismet. A i madhi, a i sovroni si të vendosë, a i qofshin falju. Falim derin nga zemra shumë. Falim derit edhe një herë. Falim derit. Nuk ka më mirë se sa krejt kjo biset përmbyllet me këngën të ndet fundit, Zjarë në Shi, këngë të cilën në të ndjekim tash, sa për t'i dhënë kështu qërshi ambitort që tuhet. Falim derit shumë. Edhe pastaj të këthehemi sërish bashkë me Metin. Rosh vleron, shumë suksesit. Bravo të qofë për punën, bravo Metin. Falem dirit edhe njëre. Bravo, ndirë shumë.